Baba jem e ka pas emnin Ilmi, Ilmia i Arifit, Arifi Musli, Muslia i Nuredinit, Nuredini i Salihit. Hajde de! Disa njerëz e kanë liru fshatin, e kanë braktis, sado që shtëpitë i kanë të ndërtuara bukur mirë. Disa të tjerë vendosin me nejt këtu edhe me u marrë qoftë me blegtori ose me çka do tjetër, veç me e punu tokën. Një natyrë e mrekullueshme si në fshatin Busi, unë po them që rrallë po gjej, mirë po zakonisht kur po shkojnë këtu fshatrat, po i takoj. Po i shoh një dy zotëri që janë jo shumë larg meje, edhe po du me provu dikën që e njeh historinë, sepse historinë e fshatit Busi hala nuk po e di. Edhe inshallah do në zotin folin. Edhe po i shijojnë ashtu pamje së bashku. E, që pas ka një kërrole në dorë. Inshallah nuk um hin. Pe po i gati mikrofonin për seri. O të mot jeta! A jeni atë qysh jeni a? Krejt këta kojshi te ju, unë prunën te ju. Cili o Aga Mus? A je atë qysh je a? A je burri fort? Sa zotin s'po të njohi. O vallohi, as unë s'po të njoh, po që tash po du me të njoft. A je burri fort? Qysh je? A je Aga Mus? Gjallë, gjallë, hajde. Që po ta ndjeth që tu, mos e tut, mos e tut, mëre se vish po du me bo llaf me ty. Fola me kojshit e tu. Edhe më thatën që Aga Mus e din historinë e fshatit Busi, se o ma i vjetri këtu. Ma i vjetri jenë këta se une. Ti po dukesh ma i gjallë ti qysh. E, ma i gjallë, po se une edhe kum lexu libra shumë. A jaroni e mo në t'hinë mes ti. Qysh e ki emrin falin derum? Nazmi. Nazmi. Çka ke të fol? Dej që tash, për çka ke të fol? Ka për më, na, jo, bëshim llaf, diçka për një kojshi që të që që ka, kanë shku në Bosnje. S'ka pas mi as ku, as jo shku o dik tani. Që ta të jesë. Muhabeti i ron. A ecëm ka dal dalin, po du me ecë ka dal dal me juve, po du me të vetë veç diçka rreth fshatit Busi. A mujna? Mujna, çka ta di, ka me fol se, jo, mos më shoh kamerës për fol ato. Kanë orë të gazetar marshin të kune, po ku po qëlloni, na kanë, po sa s'mramorja i madhe, ku, beshte une. Na po folëm për shtu kur nën ti. Nuk e di që kanë thonë ato kolegët e mi. E, une po të kallëzoj kur nëjmë. Ky nash e di ma mirë se une, po nash se din. Edhe kë mësën për teje. Na, të parët e tuën, janë të ardhën pej lumës Shqipnisë e njerëz është perizojt, atëherë në ato kohët. Para sove, Para Turki kur o konë. Turku kur o konë. Pej e zirtit perizojt, jënon Graçanicë. Aty bile hale, sot du një vend serb, vneshtë mramurit, pjajvalijen aton. Turki, bëm ja po, muslimonit serbi gruen, hajde hiqnu, do në kanë njeve qëtu, do në Brajin. Brajina është me komunë Podujevës. Po, me Podujevës. Do konë Gllogovicë. Na një jem. Pej aty, që tani mirë, na kemi të në du me të kallzu pa shumë. Baba jem e ka pas emnin Ilmi, Ilmia i Arifit, Arifi Musli, Muslia i Nuredinit, Nuredini i Salihit. Hajde de! Atë Salihin anjena se kanë dit, i kanë dit, me siguri s'kanë dosh me tregu se janë konë katolik.